Ne po bëse dojnë të Juli i ka sy në vend, pse pse bëni lëndë. Di shumë gjëra në beton, por që ca gjëra mund të jashtë këtë gazet e di më shumë. S'ka pse. Dakord, pra dakord. Ne kemi ndarë. Ne flasim gazi me Julin, nuk pse duhet me fol ne akoma për sa. E kupton ti që për i mbaj bishtin në fol, apo do të bëj. Unë intervenova se doja të dija, doja të isha prezente, kaq. Sara është Sara është këtë se bukur, inteligente, në 7 ditë, shfaqi shumë mirë gjithë mizat që ka kapur për e, është e, të ja ka që historie. Po, ka që. Se cilë e pas taj zgjerojt në vete. Po, pra se cilë. Të bërë po, grupë ty kundër Sarës. Ska lidhja që ne këtu avash. I kena gjanë, është këtë se mirë. Po donim një kongruzion. Ka vetëm në këtë i gjatë dhe të shtrejtë, ka që. Qiko, ajo e sa Gabrielit. Si i tha Gabrielit një sekundë, si i tha Gabrielit... Do kesh fatin e Klotian Durës. Po, tani... Dëgjo, a ka mundësi mos të meremi më me Sarën, me Gazin, se... Unë jam dakord, unë jam dakord. Qiko, ne nësë po meremi me Sarën, kishim i biset tonën, po, unë jam banore në biset tuajën dhe... Dhe në urdhonti të ndërpresim bisetën. Nuk me bisetën e Sarës, në urdhonti të ndërpresim... Një sekund. Gjithë gocat e zgjidhen problemin që kishin me Sarën. Tani ne që ta, a ka mundësi the, a ka mundësi ta ishte këtë bisedë? A ka mundësi nuk është urdhër, është pyetje. Por ne ishim ti na gjetë bisedë, të ndërprerim bisedën. A ka mundësi nuk është urdhër, është pyetje. A ka mundësi? Po, a ka mundësi? Merë edhe si urdhër. Po merë, unë edhe nisa si pyetësor, si pyetë. Atëherë si pyetësor, po të bëj unë pyetjen ty, kur ne jemi në një bisedë dhe ti erdhe këtu. A ka mundësi mos të ndërpres bisedën? Jo, nuk ka mundësi. O rrinë, o ikën? Jo, nuk ka mundësi. Pse kështu? Sepse kështu. Do dhe nësë, nuk në e në ti të flasim? Jo, së ta shtë. Po këtë për thua? Ju për ta ka mundësi të bëni këtë dhe ndodhi? Dhe unë për thema, ka mundësi të në leshtë të bëjmë të bisedën? Jo, për thema, nuk ka mundësi. E pra, së për në leshtë të bëjmë bisedën, apo? Po, se më shqetësan. Më bëjmë këtë zhurmë. Është zhurmë kotë. Flasim për në një gjë tjetër, ku dhjumë po të doni. Ti të gjojmë. Do të ti do në zhjës në qëtë bisedë. Po ti të qyrë në këtë mes, Agaz. Ti të qyrë në këtë mes. Po unë jam, jemi të folë njërës. Më folë, po këtë që aty që fletë të gazi, po thëmë. Nuk ka më këshu. Po bëni një loj që... Së shë jotë, ja. Të përqaj më roa akome. Po me logjikën më perfekte të mundshme dhe unë jam dakord. Bravo, me logjikën. Abi po një njëkohësisht. Dhe ne thjesht vetëm jemi konfuz në një gjë që si ne këtu e kishim temën apo si e hoqi. Është edhe një ide, sikur ajo ka thënë që do ja ka thënë iku dhe Klodin, e hoqa un Klodin. Ja tha ti, ja tha Gabrieli. Edhe budallaj një i burr në lumë dhe të tjerët shkojnë nga pas. Sigurisht, sigurisht. Edhe këto po diskutojmë jo s'bëhet lidhje kësaj gjëje. Po s'ka shanse kur i qellon ndonjë gjë që i del edhe juve filloni bëni. Jepni një vlerë që se ka bur, kupton? Për Sarën thua. Po ne po bisedojmë vetëm, ç'po kemi me Sarën? Ne po bisedojmë me njëri tjetrin. E pra, me njëri tjetrin dhe unë jam njëri tjetri. Dhe unë jam njëri tjetri. Po, mirë fol, hajde. Po fola. Unë s'kam qef të debatoj me ty, kështu që... Po deshe. Asë unë s'kam qef me ty, në fakt. Unë të du fort për debatuar, kaut për... Jo, ma, unë s'du të debatoj se du fort për ne, për them, s'du të debatoj me ty. Kë po, gjas me sikur sësh në shpi dhe pyt kë ropt kë Julje. Pytë rapt, po unë t'a përmëndirë me se t'je këtu, po shëtë vete stata, rritur, për me jësau, se si e mirë, Lali, bëjtë sa prova, puti në i be, kuq, be, kuq, po, për me jësau, rritë qik nivelin e aktrimi, të kredibilitetit, nërësho në i gjo, nërësho dhe posturën e e cës, se ndoshtë të bonë mirë, merë frëmë, dhe me në kur fletë, pastaj, falë. Qave mbrëm. Me kësho, bo. A qave mbrëm. Bo, po, qava. Unë qava. Të qash prap. Po, po, nga ty e herë. Po nga unë, se nga unë qave. Nga ty kam me zi po presë të qaj. Të më thënë, nga ty me zi po presë të qaj. Je i vetëmi që të më bësh të qaj. Normal. Aman më bëj të qaj të lutë. E gja, po kjo është i bisedë me nivel që të gjemë në tani.
Më bëj të qaj të lutem, edhe një herë tjetër. Po pres, jam në pritje të etshme të më bësh të qaj. Prap. Për çdo lot femre, thot, i numëroj lart. Sepse kështu ishte ideja. Futi një të përshëllyer. Futi një të përshëllyer. Ua, su me vol me vete kësta. Normal, e i dobët. Shko bëjtë sa prova dhe pasta hajde pra. Ndëro, kështu. Ndëro metod. Se e i dështum në këtë. Që ka ftohtë? Kur gjedhe Juli Zara, më zote, mos ngelt. Gjedhe Juli, pupaca për të luaj të retmesh. Po t'ja ishtë ditë bësh, se mos ditë bërgjë tjetër. A jemi në të këtë të të angrylim të njërë në... Se mos ditë bërsh gjë tjetër ti. Be! Ashtë të gullëzime ka. Leja ta, po ti. E marrë është. Jemë sa përqenë kur diskutohëm këshu me qëtësi. E ke notën 10. Jo, e ka. Me qëtësi. Gjithmonë qëtësi. Po je, po mos të kaloj, mos të angrej e këshu do. Me qëtësi, se trush kontrolën. Kali ishte shumë mbledhur me gjëra tjera. Dakor, dakor. Ma derdi se u bë vulgar, edhe unë vulgaritetin nuk kam bërë stërvitje ta menaxhoj. Dakor, dakor. Po nese, gjithsesi edhe me atë që thash parë, okay, bie pjesërisht dakor, po të involvon shtëpia, edhe s'është me qosha, kupton ali të përfshihesh. Po jam ai është budalla, nuk di të bëj loj. Jo, jo, po flas e lidhë me gazin. Një gjë të cilë. Lidhë me gazin, e kisha për gazin. Gazin ai ka popaso. E kuptonë, sepse insiston një dy për punën e sarës. Për shtenjat me durët e gazit. Për insiston një dy për punën e sarës, unë për duat të nëzirë vërdet që atë që unë kam si mendim që nuk është e vërdet. Sepse pas ka thënë Sara, thot aji, po unë e di që kam i gjë, Egla, po nuk e të gjohë vetë, këto këmë thakë shu, pas e këtë gjohë të version. Të version, do t'jen vetë prezent. Të shafru në njërë Sara? Të shafru në njërë Sara? Ka tentuar se do në të... Po. Se ke përshu do të? Po sigur, po mima mija sigurit. Mua tre herë më shafru, s'kisha nevojt bëja këtë që bërë, u bë sot për një urzar. Ky, që është, ka vakum të madhë, ky, s'po di që lojë për bërë. Mi më merita e këti deri më tani, është ka gjetur një njeri të cilin i përdor duret për të futur dhe nëzirë gështenjat. E mori dhe më qafë, edhe kash. Tu e talë. Buri 60 vjeç, total. Që ditë në dytë, ja thash. Kaqë, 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 kaqë. E marri. Kaqë, me kaqë nuk dim të përbalimin. Unë zdurova do të atë vulgaritet që më tha djepa. Edhe isha full, isha mbushur. Dhe me thënë drejtë nuk i quaj dopsi me qajtë. I rikëthejmë prapë, dhe në saja, se e pas ka thënë e unë e oqa Klodin. Thash, po mi më kush është qëllimi, thash unë. Me ishë Klodin, thash unë, pëse? Përse